Të nderuar zëvendëskryeministra, ministra dhe zëvendësministra. Një të mirë, një të mirë e kanë të Kosovës. Nuk i ndërrojnë shpesh për ato. Edhe suksese, suksese. Slogani ynë është mos lësho pe. Edhe më shumë siguri, edhe më shumë begati, mos lëshoni pe. Që edhe vjeshtën, edhe dimrin po na bëni verë.